Keni menaxhuar me kombëtarën e Kosovës, përfaqësuesin sido që ta quajmë, se keni po për zgjedhjen e Zhilles në këtë pozitë, nuk është se ka sjell ndoshta entuziazmin tek masa, por ju si edhe trajner, po ashtu sa janë pritjet dhe sa është për zgjedhje e qelluar kjo? Sëpari, ka kalu një kohë shumë e gjatë rreth zgjedhjes së trajnerit, sepse vërtet 4 muaj pa për zgjedhës nuk është mirë që një ekipi përfaqësues tjetë pa trajner. E dyta që kisha dasht me thonë është ajo se shtrohet pytja cili është përzgjedhësi i duhur për Kosovën në këtë moment. Unë mendoj që Kosovës i duhet një përzgjedhës i cili duhet nivu themelet e organizimit të mirë, duhet nivu themelet e menaxhimit të mirë të lojtarve, themelet e një discipline, sepse neve jemi rishtas të pranuar në UEFA dhe na mungon kjo përvojë. Për atë arsye, unë nuk kam vërejtjet e Alain Zhilles, sepse ata që e kanë zgjedhur Alain Zhilles edhe mbajnë përgjegjësinë, ju e dini që në kompetencat e presidentit të federatës është zgjedhja e përzgjedhësit. Kisha thënë prandaj, a do të jetë i suksesshëm ajo, do të shohim ditëve në vim. Por ajo çfarë duhet të them është se Kosovës i është dashur, i duhet një përzgjedhës i cili kam i vu themelet. Po sa mundet me i vu themelet një trajner që kontratën e ka një vit e pak ca, një trajner që ka punuar kryesisht në futbolin afrikan, pasi kur është diskutu shumë për këtë që po e thuan e ju, kryesisht në kanë shku ndërmen më shumë trajner gjerman, që e kanë të dorës më shumë planifikimin dhe ndërtimin nga asgjëja në diçka të madhe, se sa shumë trajner të tjerë e shohim dhe nga klubet, sa trajnerin gjerman e kemi sot. E saktë është, unë deshta këtu me dalë, deshta me thonë se duhet marë përvojën e Zvicrës, deri sa së është angazhuar një trajner gjerman, Zvicra ka qenë 130 në ranglistë. Pre momentit kur është angazhuar një gjerman, prej ati vitit, në 10 vitet e fundit, ju e shini që Zvicra është në mesin e 10 ekipeve më të mira në botë, bile si vjetë është kualifiku para kampionit evropian. Prandaj, këto janë frytet e punës bazike, punës me themel në organizim. Kjo i është dashtë Kosovës. Unë nuk do të them që, nuk po them që Zhilles nuk është ai cili ka me organizu, por neve na duhet si ekipi ri, si antar i ri UEFA-s na vynë përvojë në organizim. Sepse ekipi të përfaqësuese së Kosovës i nevojitet treneri i cili ka autoritet, treneri i cili duhet me qenë mbi nivelin e lojtarve. Kosova ka lojtarë shumë cilësor, të cilët vështirë në disa momente trenerët e më parshëm kanë menaxhu. Prandaj i del prej dorës nga një herë trenerit shumë letë, sidomos të ndoni rezultati i luhatshëm, dhe ju keni pas rast me Shallan, kur dikur kemi dashtë me janë dërtu për mendorën, dalin fërkimet me Paçaradën, dalin fërkimet me Berishën, fillon humbja, edhe mandej të gjithë gishtin e drejton ka mos suksesi i trajnerit. Prandaj neve na vynë para si gjithë është një organizim i mirë, neve na vynë përvoj në kryimin e hierarhis rreth respektimit të regullave, sepse nuk do tjetë letë për asë një trajner aty të menagjoj, edhe me Rashicën, edhe me Rahmanin, edhe me Muricin, mos t'i përmendi edhe futbolistët tjerë, prandaj duhet me qenë bi nivel. A është Zhilles i këti kalibri? Unë kom dilema në saj të CV-s që ka edhe ekipeve që ka u heqë. Si do që t'jetë, është emën i madhë Zhilles i futbolit botëror, ka drejtu ekipet që i përmendet në studio, nuk mund të themi për ndonjë rezultat, por si do që t'jetë, unë po them, ajo që është dashtë Kosovës, është dashtë trajneri
që ka autoritet, që menaxhon me lojtar dhe ka disiplin taktike të nivelit shumë të lartë, sepse ne cilësin kemi që të kualifikohemi në evenimentet evropiane dhe botërore. Pa rënd, pa disiplin, pa disiplin taktike, pa menaxhim, pa nënshtrim të disiplinës së lojtarëve ndaj trajnerit, unë mendoj se do të jetë shumë vështirë. Zotë Sokoli, faleminderit shumë për këtë ndërhyrje në direkt rreth kësaj çështje. Sokoli që thotë se pa Gjerman s'ka dritë, një konstatë.